Natyrisht, të dashur miq, është era e parë që themi mbrëmje si agro... Piu, e! O gënë ka shpirti allës shpirt. Po ti jem një bukur mbra pas e për para, o të bërë talu, o të bërë të shpirti allës shpirt. O, cufe, cufe, ej! Ku është cufja? Ti pra, ti, cufe, ti! Ti pra! Unë cufja? E? Po cufja jam unë, e? Po unë jam halua, e cufti do a i vanë! Se të në të gjo njerë, të në vrafë, a i vanë, të në të i vanë, të në berë, a i vanë, të në berë, më falë, halo, halo, më falë, më halo! Po që me berë? U, më, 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 halo, si va ti punë e gjakut? Po që gjaku, më, që gjaku, më, aman, ka vajtur për i bretë farë. Shfar të mua, më përdo? Nuk që isha në gjak me lejsh në hunë. E, ishe. Nuk që e vesha alo në si cufja. E veshe. Nuk që ishte aloa 97 vjetë. E hëngri plumbin e lejshit, alo? Ja, më, gonka, alo. Jo. Alo nuk hëngri plumbin e lejshit. Alo hëngri ka perendia. Jo. Alo dhe kokët e të gropët, më vdi që alo. Shfar të mua? Vdi që alo, po që më gjeti mua katranit të gonka. Po pse? Mbe të alo të ashtë i për të rjetin. O që më gjeti mua i gra. Se në fshat është hapur që vdi cufja? E, pa, në mbe të alo. O, moj alo, moj alo. Ti të bej alo aty të ashtë i katranit. E, ti nuk e alo do kudo. Ti e alo që për pak të thonë gja gja. A, moj alo. Alo me. Po si, si... Aman, hëgon, kisha dalë të shiz një qumshtin. Si zakonisht? Kisha venë bicikletën pas morit. Po, si zakonisht? Kur pëlla fos jam e njarin, unë më vinë një tjetër më dhe sytë gam rapa. E gjendot kush jam, më tha? Po i thashë unë jefi lami. Jo, më tha. Jefi steku? Jo. Ore, mos jefi la visteku? Prap, jo. Më lëshovi sytaj, pe unë nuk e një një atë. Pa, it, një të ty? Më falë, më tha. Edhe unë nuk të një ty ta, po më falë bërë agabim të dinja si një shokun tim. Edhe tashi që i ku si me vrapë. Kur këthej unë kokën këtej, më këshim vjetër bicikletër me gjithë qumësh. Po, qëfar fatë keqësi e... Fatë keqësi, i ki me vrapë në shpiona, kështë e vdekur alu agoni. Kjo ishte fatë keqësia me madhe. Shtë të thejmë. Ua, ua, ua. Tashi aty më ri tani, mos më levis mua andej këtej. Jo, jo, një minutë. Sepse cufja më thoshte aty më ri mos më lëviz. Ej, këta e thoshte cufja. Unë jam alo. Halua, ja halua. Halua e thote, këtu më ri mos më lëviz. Ande e kënde, po e kuptoha. E përcollëm neve alon si cufja dhe qeltë. Po. Lejsh je fjeti mendje në hov di cufja. Tha ta shje kemi më të rezis, kemi ku të marim gjak. Mirë, mirë, avasht, avasht. Mirë, po. Halua je për ata jashti, për bërda je cufja, po jo. Da vetëm se mbeta une alo për të rjetën. Jo alo për brenda e për jashtë. Une alo jam edhe dhe shtëpit. Se kemi fëmijët e poshtë rogonim kazen animal. Venën të për shkolla e lafosën a tregojnë. Sa të rritë e fëmija të mamarin vesh halën, une alo mbeta për të rjetën. Po si apo si halo? Si apo si halo në shtëpi? O, që me gjeti? Po që të themo? Që me ndodhi me djalkën e vogën, me dhipardie. Ohoho, për për kokën ti me kështua, janë deza turin e vëp, e i thashe, sa ti e të halua gjallë, këtu do të ashtë dynjane, kur të vdes halua, të vdes babi ty, i thashe. Mirja pas ke thënë, mirja pas ke thënë. Si ti thashe? Po mirë, më buri dhe unë. Si ti thashe? Orë shna ka gjetën, më të që... A, moj halo, ma vrija, moj halo. Po me qupkën, më që kemë të madhe, që është e mirë. Qupkën e kam të mirë, e kam të dashë, që me ndodhi me qupkën, duke puzur t'jemen. Pa puz një unë gruan, do me thënë. Normale. U s'ku që o bera vrerë. Ujo, babi, ti qenë ke pispiqe, tha. Tha ka thënë o halo. E, qenë ke pispiqe, dime. Po si thonë pispiqe. Si thonë? Lesbike. Pije. Ti shumë më dha? A shu i thashe, se këshu është alua, nuk pëtale mamin vetën të mërzite. Edhe ti kur të rritesh, i thashe, këshu të besh që mos të mërzite qoqe. Tamam, tamam, shumë i të bese. Kur thua, lesbio dhe në femër me femër, e ke parasysh që i thua bajqës. Budala, pii! O da nuk ti me ndja fare, vaj! Po mirë, po qumshin, qumshin, si esh për dalë për Tiranë. Aman, o goni. Këshu si halo? Këshu si halo, i thënë vetës rrugës. Aj, do cuf, aj, dhe fshatë të thrisni cufe kapedani, këtu të thonë cufe fustani. O, që me beri Tirana. Me beri Tirana, o gëmë të të beri Tirana. Po mirë, kom, sigur jë duke estro ati buzlanës. Ja, ja, ta tregojnë të ashtë i povinja për dhe ty une. Edhe, po kalonja këtu dhe ura e lanës që kalonjë. Po. Edhe me zuri me ndërë, ujta olë. Po. Vajta unë. Po pander fare, pse me ndërë? Jo, vajta pashtërës une, ngrita fustane dhe, opa. Kur kalon në lejshi, hajde me alo, hajde sa, të kanë zhenë alo dhe pleqëritha. U bere burë të ashtë i më thamë.
Edhe atë, edhe atë po e bën më këmbë tash. Që kur të vdi që cuvja dha, ke filluar për e të shurën me kalmë, më thaë. Për në kokën ti. E, po që të bëjë Alva, thashe, Alva me prostati, thashe. Ajë, tek shuti. I thashe. Po mirë që se kuptoni Leshi. Po kuptoni në Leshi greqishta, që lafës të buda leke, prostate është greqisht. Greqisht, greqisht është, greqisht. E tashi si të bëjë unë në kokën beta Alva të rjetin. Qa të bëjë kjo, thoni ju e? Qa të bëjë, qa të bëjë me këtë halo? Dhe jo, do të të martoj me gjyshin e një shokutim? Pi, pa mbas më ka vdekur groja mua. A, pa, falë, falë, se nga trova. Mirë, po të gjumua, e falë e thjeshtë, ikë në fshatë, më u cufe, thua njërë dhe kështu ndodhi. Ja, mërë. Pi, të vetë e dhe fshatë të punoj prap tokën unë, e? Ore, më mire halo e dhe tiranës e sa cufe dhe fshatë, uqë më më shokë, e i përë, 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 e i